Rastet e dhunës tek fëmijët ka një rritje vitet e fundit në Shqipëri. Sipas të dhënave të World Vision Albania, 60% e fëmijëve rezultojnë të jenë subjekt i dhunës ose kanë parë dhunë në familje, ndërsa pandemia COVID-19 i kanë vënë më shumë në risk ata. Fatkeqësisht duket sikur ka një rritje të rasteve të dhunës ndaj fëmijëve në Shqipëri. Ne si World Vision në burimet tona të brendshme na thonë që rastet e dhunës janë të shumta ndaj fëmijëve. Pothuajse 60% e fëmijëve në Shqipëri janë subjekti dhunës ose kanë parë situata të dhunës, qoftë në familje, qoftë në komunitetet e tyre. Po ashtu rastet e dhunës të fëmijëve me njëri tjetrin, rastet e bullizmit janë shumë të shtuara. Praktikisht situata e vështirë në cilën po jetojmë, situata e Covidit duket sikur i ka vënë fëmijët edhe më shumë në risk. Kështu që po, është e vërtet. Është dhe po ashtu e vërtet që situata e dhunës na ka bërë të gjithëve të jemi në një alert të shtuar për t'i dhënë zgjidhje dhe për t'i dhënë fund. Përballë këtij realitetit krijuar, nevojitet ndërgjegjësimi shoqërisë dhe të gjitha hallkave vendimarrëse. Ka nevojë që të gjithë ne si shoqëri të vihemi përpara pozitës edhe të ndërgjegjësohemi lidhur me e para, kush janë fëmijët që janë të dhunuar, kush janë fëmijët më të cënueshëm, më vulnerabël, dhe e dyta, çfarë mund të bëjmë ne më shumë, si individ patjetër, së pari, por edhe si institucione, përfaqësues të institucioneve. Gjykatat po ashtu janë pjesë e përgjigjes dhe zgjidhjes që do të marrë secili rast i fëmijëve që është i dhunuar, kështu që patjetër shumë është bërë, shumë mund të bëhet akoma. Dhe mendoj që është e nevojshme që të gjithë edhe gjykatat në këtë rast të jenë institucionet të cilat ridimensionojnë përgjigjen që japin ndaj fëmijëve të dhunuar. Aktiviteti sensibilizues mbi dhunën ndaj fëmijëve me titull Në Labirint bëri bashkë në Shkodër institucione dhe organizata që merren me trajtimin e këtij fenomeni. Kushdo që kalon do të mund të kthej kokën dhe kaq do mjaftonte për të kuptuar dhe për të nxitur një reflektim tek mendjet e gjithsecilit. Unë shpresoj që ditë pas dite të bëjmë më shumë sepse ka shumë për të bërë në atë që ka lidhje me fëmijët dhe me rritjen e tyre. Fillojmë të bëjmë pjesë të punës tonë dhe të trajnimeve tona, duke filluar nga qerdhët dhe kopshtet. Si faza e parë ku evidentohet nëse një fëmijë jep ato sjelljet e çuditshme, pra unë mendoj që ka ardhur koha të fillojmë një punë voluminoze pikërisht tek këto. Nuk është mjaftueshme ajo çka ne japim për familjet, thjesht një ndihmë ekonomike në një periudhë të caktuar për familjen, në një periudhë të caktuar vështirësia, një aftësie kufizuar për njëri nga prindat së fëmijë, nuk është kjo. Ne duhet t'i orientojmë, të mundohemi pafundësisht që familjet t'i orientojmë gjithë drejt punës, drejt angazhimeve të dy prindëve, që në fokus do kenë vërtet familjen. Një labirint me sipërfaqe rreth 400 metër katror është vendosur në sheshin përpara bashkisë, duke ftuar qytetarët të bëhen pjesë një eksperiencë reflektuese, por njëkohësisht edhe sfiduese, duke synuar informimin e tyre për çështjet përditshme të lidhura me dhunën ndaj fëmijëve. Sipas statistikave, vetëm 22% e prindërve apo kujdestarëve në vendin tonë deklarojnë se kanë njohurit, aftësitë dhe mundësitë për të zgjidhur siç duhet problematikat me të cilat përballen ata vetë apo komuniteti i tyre, këtu përfshirë edhe problematikat që lidhen me mbrojtjen e fëmijëve.